puna për falë, që sëmë pudalë më falë. Edhe ato shka punojnë shumë, një pyetje e kanë generale, regullisht, t'i zonë, xhallar të ngushtë. Ho, që është puna farz. Puna është farz, mas kryrjes farzit zotit, mas i ta falësh namazin. Qka ishka s'falit, haram e ka dhe punën. Haram e ka dhe ushimin. Haram e ka dhe jetën. Këjti ka haram. Një njërë shka se madhënon Allahun dhe nuk i ban sesh dhe Allahut. Edhe knena në tezë gjithë ditën ma ban farz, kompira me shit. A farzin Allahut e nënçmon, a njëri o ishti poshtër. Atoj të mamë, pesë mësë shejtani kanë një mrejna dhe munohet më marsjetu mu, se unë jam shumë punëtor, Allah i donë punëtorim. Allah i nuk i donë se jahudit jam punëtor, a më janë jahudit dhe shkën gjenem. Ti, madhënë e Zotin, fale namazin. Krye farzin e Zotit, basen e na krye farzin e punës që shpëtho ti. Kërkimi Allahit, jo gjithë ditën më mejtë, ka 2 më cati mund tez, aski vak 25 minuta sejtë dhe mi ba Zotit, subhanu wa ta'ala. Prandaj mësë mashtrohet, kërkimi Allahit është obligim në formë dhe në cilësinë e duhur. Kjo është temë në veti, në pikat shkurta. Oqë pengamber që shka njëtu, edhe pengamber kanë të një pazar. Edhe Allah e ka përmenë këtë punë në Kur'an. Edhe Allah e këtë pengamber në ka që irnek. Irnekin matë mirë Muhammed Mustafa në a.s. Al-Enbija o al-Mursalun kudbetun fi kesbi rrisk. Irnekin matë mirë e kanë pasë pengamber të Allah. Thëtë Allah në Kur'an, vë ma arselna qableke min al-Mursalin. Ne i kemi që këtë Mursalin, pengamber të Allah, illa annahum li akulun e tamë. Amo këtë në konë njerës, kanë hongër ushqim. Kanë pasë nevoj për rrisk, për me hongër, dhe ata kanë hongër. Vë jem shune fil esrak dhe kanë hesna për pazar. Edhe kanë punu. Edhe kanë, dikushu konë qoban, ka rujdhen Musa a.s. Muhammed Mustafa a.s. Ai qetri Zekeria a.s. ka qenë, do të thotë mjeshtër, ka prej drun, ka zdrukthar, ka qenë. Ai qetri ka qenë roba qeps. Ai qetri ka qenë Davud a.s. ka qenë i cili ka ndreq pancira, gjyksore edhe shpata. Edhe plot pejgamber tjerë kanë bërë vepra. Prandaj edhe ato kanë punu, ama i badetin se kanë lanë. Prandaj mos e arsyeto veten me punën e dynjas, me lanë meselen e ahiretit. Prandaj pejgamber të Allahut, edhe ata kanë qenë pejgamber, po kanë punu dhe kanë lirë riskun halal. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma akala ahadu ta'aman, nuk e ka hangër dikush ushqimin asnjëherë më të mirë se ajo dorë e cila punon dhe ushqen veten. Dora më e mirë është dora e cila punon dhe fiton halalin. Jo me ne gjithë ditën, o gjithë ditën në xhami, jo zban gjithë ditën në xhami. Ne në xhami fale farzin, fal sunet, lexo Kur'an, po jo gjithë ditën. Mas asaj na shkon në shkollë, ti çka je për shkollë, ti çka je për punë, shkon punë, ti kryj punë të tjera, kryj obligimin familjar, obligimin e prindërve to, obligimin e vladëve ton nëse ki ashtu me radhë. Prandaj, thot pejgamberi alayhiselam, dora më e mirë është dora e cila ushqen vetveten me çka që punon. E pastaj ka thon, dora më e mirë është dora e Davudit a.s. Për çka? Kana ya'kulu min 'amali yadi. Thot pejgamberi sa sem për Davudin a.s. se Davudi thot ka hunger prej çka ka punuar me dorën e vet. Pse ka përmend Davudin a.s.? Për shkak se këtë pejgamber kanë punuar. Amo Davudi a.s. u kanë edhe pejgamber një, të njëjtën kohë kanë mbret 2 edhe zanaxhi 3. Mbret, a kanë dynjat në histori dikush që punon? Jo, qertë punojnë për mbretin. Aj ha, aj gatë shumë e ka. E Davudi a.s. nuk ka hangër prej gjemati dhe umetit ti, po ka hangër prej dorës ti. Edhe pengamber, edhe mbret, edhe punëtor. Prandaj muslimani dhe të unë konë musliman i gjallë dhe me kry këtë obligimet që ja ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Çka duhet tjetër me pas, e përmendëm halalin, po e të kundërtën e halalit harami, thotë Allah në Kur'an, وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بِالْبَاطِلِ dhe mëse hani ushqimin, pasurin tuaj me haram. Çka është pasuri haram? Është cilësia e saj dhe forma. Me dalavere, me rena, a është haram apo halal? Haram. Me mashtru dikan, a është haram? Haram. Me vjedhë në vaga, i shka punon në tezgë në pazar, a është haram? Haram. Me shqit një madhë që ka nuk e shef në thes, e shet kotroma, haram? Haram. Me shqit një madhë që ka nuk e ki pronti, a është haram? Haram. Me shqit një madhë 5.000 km, kur se ke bot të ashes një madhë? Haram është. Këtë në kalinti, se kjo është teme gjonë. Po, prandaj, ti dush me pas kujdes, formën e shqit bleljes, dhe formën e bashkëpunimit që e ke mu ka në suazat dinit Allah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men nga shëna felejse minna, kush mashtron nuk është nga ne, nga umeti. S'mun është ti ham musliman, ham me mashtru. Ja, zban. Ham musliman, ham me vjedh. Shkon në bitë pazar, 800 gram banana, ma pagun sa harka një kilë. Në shumë të nevagave. Edhe, jo është detyru dikush me shkrujt se kjo është vagë tamam. Në të të kejtë qerat ko kanë jo tamam, këto ko kanë tamam. E një njeri shka ushqehet që ashtu,
A e ka përfundimin për na herë të flasim dynjë. Prej dynjës kam ju bë kancer. Ai nuk mund me jetu tamam. Njëri i cili vjedh është prej mëkateve, nuk është mëkat i vogël kjo. Prandaj muslimani duhet me pas kujdes, edhe në këtë formë, edhe në formën e mashtrimit e mos flas në aspektin e kamatës. Ai që merr, ai që jep, ai që shkruan, ai që ndërmjetson, ai që garanton, thot pejgamberi alayhis salam, laneti mallkimi i Allahut është mbi të.